Derisa në qeveri po mbahej konferenca e Komisionit Shtetëror për Marrëveshjen për përcaktimin e vijës kufitare me malin e zi. Në shtëpinë e kryetarit të këtij komisioni Murat Mehës në lagjën Dardania të Prishtinës, u njoftua se ishte vendosur mjet shpërthyes. Policia e Kosovës rrethoi shtëpinë Murat Mehës dhe pas disa minutash arritën që të deaktivizojnë pa pasojë mjetin shpërthyes. Asnjë prej zëdhënësve të policisë së Kosovës nuk deshën të prononcohen para kamerës, vetëm konfirmuan se është deaktivizuar një mjet shpërthyes në lagjën Dardania. Murat Meha ndërkaq e dënoi sulmin ndaj shtëpisë dhe familjes së tij. Ndoshta në fund do t'i them disa fjalë lidhur me këtë sulm që i bëhet familjes time dhe prej dorës së zgjatur të atyre që mundohen të rrezikojnë gjithkan edhe jetën edhe familjen edhe të tjerat. Por dua të them që në fillim se puna profesionale është ajo që bëhet në mënyrë të argumentuar me dokumentacion dhe shpeshherë kam thënë fatmirësisht ky dokumentacion nuk ndodhet vetëm në Kosovë, po ndodhet në të gjitha qendrat më të mëdha botërore dhe e kanë vlerësuar, prandaj edhe nuk mundet askush as ta zgjasoj e as të krijoj alibi se kufiri duhet të jetë një vijë tjetër. Sulmi ndaj shtëpisë së kryetarit të Komisionit Shtetëror për Marrëveshjen e Kufirit me Malin e Zi e dënoi edhe kryeministri Isa Mustafa. E konsiderojm që është krejtësisht i papranueshëm dhe gjithë ata që dëshirojnë që përmes frikës dhe akteve të tilla duke rrezikuar edhe jetën e njerëzve edhe të familjeve tyre, fletë më smire se me kënë kemi të bëjmë, punë se kemi të bëjmë ata që nuk janë duke menduar për Kosovën, për shtetin e Kosovës. Deri më tash nuk kanë ndonjë të arrestuar për këtë rastë.